Dje sa më e madhe tyre sot nuk kanë pasur mundësin të vinë, të blokuar nga këj trafik që po shikoni pas meje. Tarve të Tiranës, po shkatron ekonomin e tyre, po i lënë mes të trafikut, po përkejson djeshëm cilësin e aerit në gjithë zonën e qëndrës të Tiranës. Dhe nga krau tjetër, është një emergjencë shëndetësore, pasi ambulancat, zjarfikësja, e shumë mjetet dhe tjera publike, kanë një vështirësi shumë të madhe për të kaluar dhe nga dalsojnë vazhdimisht hapin e tyre të listës së shqetësimeve të veta, duke menduar vetëm për asfalt elektoral, beton elektoral dhe pëllgache në mes të projekteve. Ndërkohë që sot Tirana ka një nevojë të theksuar për shumë investimet të tjera të dobishme, si që janë usilës kanalizime pasi qyteti përmbytet çdo herë dhe në çdo rast, çdo herë që bie shi, dhe ka nevojë për një stacion multimodal, ka nevojë për një tram të qytetit i cila